Pika turistike e Shirokës ka qenë stacioni randës i aksionit të ndërmarr nga Bashkia e Shkodrës për lirimin e hapësirave publike. Pas investimeve në këtë zonë, në rrugën e re, vendosjen e ndriçimit dhe gjelbërimin, lirimi i hapësirave publike është kthyer në domosdoshmëri dhe nuk ka pasur rezistencë nga ana e subjekteve apo banorëve. Në mbështetje kena edhe forcat e policisë bashkiake, gjithashtu edhe të rendit. Puna po vazhdon normalisht. Kjo është ndobi qytetarëve, meqenëse është edhe një zonë turistike. Pas Shirokës, aksioni do shtrihet edhe në pikën tjetër turistike atë të Zogajve. Edhe në Mirdit, Inspektorati i Mbrojtjes së Territorit në bashki në bashkëpunim me policinë vijuan aksionin për lirimin e hapësirave publike. Në fokus ishin disa mure rrethues dhe objekte të ndërtuara pa leje në brigjet e lumit Fan. Ka filluar aksionin për lirimin e hapësirave publike, të cilat për fat të keq në qytetin tonë janë mjaft të pakta. Do të bëjmë lirimin e plotë të gjitha hapësirave për të cilat ka nevojë qyteti, ka nevojë qytetarët e Rrëshenit. Bashkia e Mirditës thotë se hapësirat e krijuara do vijnë në funksion të qytetarit.